Shqipëria elektrizon skenën e Eurovisionit. Albina Kelmendi dhe familia e saj kanë përfaqësuar Shqipërinë në gjysmëfinalen e dytë të Eurovisionit në skenën e Liverpoolit. Kënga Duje mori duar trokitje dhe brohurima, ndërsa performanca ishte e kuruar deri në detaj. Përfaqësuesit e vendit tonë u ngjitën në skenë të 14-të dhe nga 16 performanca në total. Kënga Duje mba numrin 14. Nga nata e parë Eurovisionit në finale, shkuan Norvegjia, Serbia, Portugalia, Kroacia, Zvicra, Izraeli, Moldavia, Suedia, Çekia dhe Finlanda. Tashmë, edhe Shqipëria ka një vend për në finalen e madhe.